Fort lumturi, në të dielën e sotme të fillimit të triodhit, të kësaj periudhe veçanërisht para përgatitore, për të hyrë në kreshmet e mëdha me forca të reja shpirtërore. Do të vazhdojmë të flasim për liturgjin hyjnore. Në vitet e para, ku të krishterët pagëzoheshin në moshë të madhe, sa nuk ishin pagëzuar akoma, por shkonin në liturgjin hyjnore për të dëgjuar fjalën e Perëndis, katekumenët, largoheshin nga kisha mbas ungjillit, por sa prifti mbaronte predikimin. Atëherë qëndronin vetëm të krishterët e pagëzuar, besimtarët. Vetëm ata mund të merrnin pjesë në liturgjin hyjnore dhe kur të vinte koha të pungohen. Kështu mbas ungjillit fillon pjesa e liturgjisë hyjnore që quhet liturgjia e besimtarve. Nga kjo pikë nuk lejohet të largohet asnjë nga kisha. Të gjithë do të qëndrojnë në deri në fund të liturgjisë hyjnore. Psalti fillon himnin Qeruvik, i cili fton besimtarët të harojnë çdo përkujdesje në atë kohë, sepse do të presin mbretin e të gjithëve bashkë me ushtri engjëllore. Në atë kohë, prifti shpalos mbi tryezën e shenjt i liton një pecete mëndafshtë që ka të ikonizuar varimin e Zotit. Mbi këtë pecet do të vendosen mbas hyrjes së madhe disku i shenjt që përmban qengjin dhe pjesët e të tërë shenjtës, të shenjtorve dhe të gjithë besimtarve, dhe potir i shenjt që përmban verë dhe ujë. Pastaj del në derën qendrore dhe temjanis të gjithë besimtarët që të kujtoj të gjithëve që duhet të drejtojnë lutjen e tyre si temjan për para Zotit, duke thënë psalmin 50 të Davidit, do me thënë psalmin e pendimit. Ky temjan simbolizon vajin e rëmirë të Nikodhimit. Para se meshtari të marrë në duart e tij dhuratat e nderuara, kërkon falje nga priftrinjt, bashkë me shëtarët nëse ka, dhe pastaj del në derën qendrore dhe kërkon falje nga populli. Pason hyrja e madhe. Prifti fillon nga proskomidhia dhe duke mbajtur diskun e shenjt dhe potirin e shenjt, kalon midis besimtarve dhe nga dera qendrore hyn në hierore, që t'i vendos mbi tryezën e shenjt dhe t'i mbuloj me një basmë katërkëndëshe ajrin, që simbolizon gurin që vullosi varin e të rëshenjt. Kjo litani simbolizon hyrjen e Zotit në Jerusalem, përpësimin dhe marshimin e ti drejt Golgothas dhe varit të të rëshenjt. Do me thënë, vendosin e ti në tryezën e shenjt. Quhet hyrje madhe, sepse afron kryerja i misterit të madhe. Temjani gjatë hyrjes madhe simbolizon shpirtin e shenjt me zjarin e temjanit dhe tymin e rëmirë të temjanit. Temjani, mbas vendosjes së dhuratave të nderuara mbi andiminsin dhe mbulimin e tyre me ajrin, tregon aromat e myraprursave. Në disa kisha dhe manastire, mbas hyrjes së madhe, mbyllen së pari dyert e hierores që simbolizojnë zbritjen në hadh dhe pastaj kurtina e derës qendrore që tregon vendosjen erojeve. Mbas hyrjes së madhe pasojnë kërkesat. Me këto prifti na fton të kërkojmë nga Zoti paqe dhe ditën tonë pa mëkate, engjëll ruajtës nga çdo e keqe, falje mëkateve, të mirat dhe të dobishmet për shpirtrat tanë, dhe paqe për botën,
dhe të mira të tjera shpirtërore. Dhe ne në çdo kërkesë përgjigjemi, fal na o Zot. Pastaj, na sugjeron të duam njëri tjetrin, mbështetet në fjalet e Krishtit, si pas të cilave nuk është e mundur të ofroj dikush dhuratën e tik tek Perëndia, nëse më parë nuk është falur me të vëllanë e ti. Pastaj, afron pohimi besimit, do me thënë, kur të gjithë do të themi besoren. Prandaj, pason shpallja diakonit, dyert, dyert, me urtësi letë vëmëre. Në vitet e hershme, portarët duhej që të kishin kujdes dyert, mos hynë në kishë ndonjë katikumen ose jo besimtarët. Ndërsa shpallin simbolin e besimit, prifti zbulon dhuratat e nderuara dhe lëkund si për tyre ajrin. Kjo simbolizon frymën e shpirtit të shenjt që pas pak do t'i shenjtëroj. Më pas, ftohemi të qëndrojmë me shprestari dhe respekt. Le të qëndrojmë mirë, le të qëndrojmë me frikë. Tani do të ofrojmë tek Perëndia misterin e madh, tregues adhurimi dhe përkushtimi. Prifti fillon të thot uratën e madhe të shenjtërimit të dhuratave të nderuara. Me këtë falenderon Perëndin për gjithë çka na ka dhënë dhe në veçanti, sepse dërgoi birin e tij të vetëm lindur, i cili na dorëzoi misterin e madh. Në këtë pikë thot me zë fjalët, me të cilat Zoti rekomandoi misterin gjatë darkës mistike. Merrni hani, ky është trupi im që thyhet për juve për ndjesën e mëkateve. Në këtë kohë prifti tregon bukën që mbas pak do të bëhet trup Krishti. Dhe pas pak tregon potirin e shejt me verën dhe thot: pini prej këtij të gjithë, kështë gjaku im i dhjatëse, që derdhet për juve dhe për shumë për ndjesën e mëkateve. Dhe prifti përfundon duke i ngritur së bashku diskun e shenjtë dhe potirin e shenjtë: të tuat, nga të tuat, ty të blatojmë, nga të gjitha dhe për të gjitha. Do me thënë, këto dhurata të tua i ofrojmë tek ti në çdo kohë dhe për të gjitha bamirësit e tua. Dhe pason momenti i madh, prifti i lutet Perëndis të dërgoj shpirtin e shenjtë tek dhuratat e nderuara dhe që t'i zhndëroj në trup dhe gjak Krishti. Prifti bekon me shenjën e kryqit mbi bukën e shenjtë duke thënë: dhe bëje këtë bukë trup të çmuar të Krishtit tënd. Amin. Dhe pastaj bekon si për potirit të shenjtë duke thënë: dhe atë që është në këtë potir, bëj gjak të çmuar të Krishtit tënd. Amin. Dhe në vazhdim, duke bekuar në formë kryqi bukën e shenjtë dhe potirin e shenjtë, prifti thotë, duke i ndryshuar me anën e shpirtit tënd të shenjtë: amin, amin, amin. Kështu bëhet mrekullia e zhndërimit të bukës dhe verës që ofruan të krishterët në vetë trupin dhe në vetë gjakun e Krishtit. Sa i madh është nderi që na bëhet të jemi prezent në këtë mrekulli të madhe. Në të njëjtën kohë, besimtarët psalin: të himnojmë, të bekojmë, ty të falenderojmë o Zot dhe të lutemi Perëndia ynë. Mbas shenjtërimit të dhuratave të nderuara, prifti kujton të gjithë antarët e kishës. Fillimisht shenjtorët dhe në veçanti hyjlindëse. Pastaj të fjeturit e krishterë. Në fund të gjallët me të parin kryepiskopin. Dhe që të mos mbetet asnjë jashtë darkës së madhe, në fund kërkon nga Zoti të kujtojë dhe cili do ka ndërmend dhe të gjithë e të gjitha.
Mbas pak, fillon përgatitja për kungimin hyjnor. Prifti, ndalon së kujtuar i emrat e besimtarve, del në derën qendrore dhe bekon të gjithë të krishterët me kryqin e shenjtë duke thënë, dhe do të jenë mëshirat e Perëndisë së Madh dhe shpëtimtari ton Jesu Krisht me ju të gjithë. Dhe besimtarët përgjigjen, dhe në shpirtin tënd. Dhe atëherë fillon përgatitja për kungimin hyjnor.